Qysh jeni, a jeni mirë, qysh bëgaleni? A do një musafir? Po. Hajde. Jemë fshatin Oshlan, komuna e Vështres, Lëndita, Islami, vete 6, 5 fëmi, nonë me 5 fëmi. Qysh jeni? Mirë. Po të qëtë mërzit, pëse? Qa me pasë mi një vëpër. Sa është fëmija më i madhë, Lëndit? Pasë më djetë, i kam dy binokët, shkërë mjësi. 15 vjetë? Po, që. E më i vogli? 5 vjetë, djallë. 5 vjetë. Burri, të ka vdekë? 5 vjetë, po, vdekë. Kur ka vdekë? Me 12 një ka bo 8 mujë. 8 mujë. Ka qenë smurë, po? Po, dy herë e perua. Smurët. Që shpër e tënë? Kosh pa mund pa mund. A, jenë të të një mund njërës? Po, të dhe falim në njërës për ty nuk ka një mund. Së mi kanë lëme hi e kështë minë. Kosh pa mund për mi shkalla. Në qëmë e bërë. Kështë për jë kënështë? E jemi, që ta ku ma kallëm. Pa mjetë. Kjo plus s'ka? Ju veç të drosë të i ka. Krejt ujt po e zolo një më të reja me e ka lyqë një dy dy se vlogë së mu djali për i më këte e lyti që tu një konat mi bleti që ta dy krevejta. Së këshin ku më rra. Ju ka në me kushtet rrana? Oj, valërën, valoj, loj e më sen që që tu bilë haj me detë, krejt më këtë, zë ju kam para 3 dite. Që me i ka të hesh krejt më këtë. A ki bo kërkesë në komunë e dikën për shfi? Në për vejtë janë kanë që më vizitu në marë. Kusht ka vizitu? Më. Janë kanë da djemë ty, bëmë thaj shënë këqyru, në këqyru, në asë si më kanë në herë në kanë. Shu djarë. Zërë balë, allaj së arë një shpisë, asë kërë që të përsenë. Ka të mëni? A për të një dorë në që? Po, sa da milë dhe hashë më apërujë. A burë, a merë penzionë në burë? Po, që tashë? Po, e kom nërejtë se s'kam konëvër me nëzë e kom nërejtë. S'këna pas konëvër problem, e shdeja nërejtë që me nëzë. E qëfar së mundje ka pas? Po e beru halaj dyër për i zëvërve. Për 4 mujtës. Qëfar moshe ka vdekë? 48 vjetë. 48 vjetë. Allah e më shiroft, Allah e në gjëmën. Në kënaur me ta një shpinër. Ju përbojnë me shpi, ato Allah e më shiroft, e të përna një neve. Êshtë hera parë që për të vizitojmë, edhe shumë frikë do të ditë një shpija. Shumë shpejt ishë Allah këna marë me të edhe në qelë sa të shpi sërë. Allah e ju shpërblekt. Êshtë nënë me 5.000 jetima berat në i donatorë. Shahije Blakqori është donatorë e vetme. Për këtë shtëpina, lusëm Zotin që Shahije, në shalla, është problemin me të mirat e ti bashkë me familjen e saj, e ty, Zotit, a letë soft, tash e mas, besoj që shpija e rej, është një jetë e rej, në shalla. Sa për që të atë misë, për vajti mu. E në në këtë shpi të rej. Edhe për fëmija dhe për vetja. Shë e po bësh me shpi të rej. Besoj që është një letësim i malë, me pa fëmijit në shpi të rej. Amen, Allah e të letë. Zotë, ja, rambe, mas për haj. Pejna juve. Për haj. Haj, pas, pas, jale, shumë falim nejës. Zotë, ja, rrit, për haj. Gëzohet jetimi, gëzohet edhe vetë Zotë, për bohën me shpitare, Zotë, kur mës ju më Zotë, ju gëzohet. Mirë, balë. Ju falenderaj krejtve mirë shumë. Shumë ju falenderaj. Shumë letëve që po janë thmija të knaqë balla për mu. Ku ku mi jetu te i për. Që me bëhë. Zëjt i një mëftë, ta unë për.
Miraj, falenderoj këtë donatur, kur shumë munu për këta smije, për këtë shpi këtë i falenderoj. Se për mu vëllohi, jetë a bëllë konë. Zarë bëllë.